E shtuna e gjeti lanën në Tiranë të pastruar. Autobusi që rreth 2 javë më parë u përfshi në një aksident të pazakont, duke rënë në lumë në zonën pranë pallateve Agimi, mbrëmjenë të premtes është hequr prej aty. Spostimin e mjetit, sipas kryetarit të Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, e ka kërkuar prokuroria. Organi akuzës po heton për aksidentin dhe autobusi do t'i nënshtruhet një ekspertize automekanike në garazh. Shoqëria Green Line, sipas prokurorisë, është njoftuar se deri në përfundim të ekspertimit nuk duhet të kryej asnjë veprim me mjetin. Me përfundimin e hetimeve, sipas kryebashkiakut Veliaj, autobusi do të kthehet sërish në vendin ku ra pas aksidentit. Mjeti do të qëndrojë si urë mbi lumë, në formën e një instalacioni, si thirrje për kujdes në qarkullimin rrugor. Ndërkohë shoferi i autobusit, Muhamet Kyçyku, po hetohet në gjendje të lirë në lidhje me aksidentin. Mbi të rëndon vepra penale, shkelje rregullave të qarkullimit rrugor. 62 vjeçari më herët ka dëshmuar se Urbani ka marrë supergjiro dhe për këtë shkak ka humbur kontrollin e tij. Drejtuesi i mjetit dyshon për defekt teknik në frena, por për të gjetur shkakun e aksidentit, tashmë pritet përgjigje ekspertizës.